Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të e këndshëm, Drini Zeqo, gazetar dhe prezantues i njohur shqiptar, ka folur publikisht në disa raste për përballjen e tij me probleme shëndetësore. Në intervista dhe postime në rrjetet sociale, ai ka ndarë detaje të vështirësive që ka kaluar lidhur me shëndetin e tij, duke treguar se ka pasur momente të vështira. Por gjithmonë ka mbajtur një qëndrim pozitiv dhe I vendosur për të përballuar çdo sfidë. Ai është shprehur I hapur për rëndësinë e kujdesit ndaj shëndetit dhe se ka mësuar shumë gjatë këtij udhëtimi, duke theksuar se mbështetja e familjes dhe miqve ka qenë jetike për të. Pavarësisht sfidave shëndetësore, Drini ka treguar një frymë optimiste dhe ka vazhduar të jetë aktiv profesionalisht, duke frymëzuar të tjerët me qëndrimin e tij ndaj jetës dhe vështirësive. Drini Zeqo, gazetar dhe prezantues I njohur, është I njohur për profesionalizmin dhe përkushtimin e tij në fushën e gazetarisë. Në intervistat dhe deklaratat e tij të fundit, Drini ka folur për projektet e ardhshme gazetareske që po punon. Ai është shprehur se, pavarësisht sfidave shëndetësore, po përgatit disa projekte të rëndësishme që synojnë të sjellin tema me vlerë dhe diskutime që kanë ndikim në shoqërinë shqiptare. Drini ka përmendur se dëshiron të thellohet më shumë në prodhimin e emisioneve investigative dhe sociale, duke u fokusuar tek çështjet që prekin drejt për drejt jetën e përditshme të qytetarëve. Një tjetër aspekt që ai ka theksuar është përdorimi I mediave për të edukuar dhe informuar publikun në mënyrë sa më objektive dhe profesionale. Këto projekte tregojnë përkushtimin e tij për të vazhduar të jetë një zë I rëndësishëm në gazetarinë shqiptare, me synimin për të sjellë përmbajtje cilësore dhe me ndikim. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.